Mirë mrava shikus të dashtër, mirë se vene nas po as, jo në episodin matri, normalisht, jo në episodin mat vjetër, s'mu në me thonë mat vjetër në kur. Vesh na e repriz, ashtë qare. E, këtu i kam 4 mësaferi, qëfar befasije, gjithmon i kam 4 mësaferi, po këtu mesat, i kam 4 mësaferi që si kom pas maheret, janë këtu Aniku, Joni, Kroni edhe Aroni. Veç Aniku, Anik, veç ti paske met me emër ndryshe, se kejt me ne po përfundojnë, Kroni, Aroni, kejt me Aroni po përfundojnë, emrat e njajt edhe ty, atë përta qesim edhe ty, Troni. Qysh dush? A qysh dusha? Ja me përta mojmë Anik. Mirë mrama, ma qysh je? Mirë. A je mirë? Mirë. Apo lodhësh? Po ka pak. A ka pak, mirë. Shkolla, qysh është? Mirë. Shumë mirë. E madhe fort? E madhe. Shumë të madhe kanë shkollën. Duket krejt, mas shumë të nxënësat shkollës Mihail Grameno kemi pas këtu. Edhe sa veta e në kumë për i klasës tonë dhe në nësë po asë ju? Po, kanë qenë shumë, për nuk mëna minë njëtë të gjithë. Nja 10, 15, 20? Shka që është të. Lëta, veç mësusja s'ka akun. Ja, ta më puna. Ta më puna pëse, a zbën me ardë mësuse. Po, i kësha thirë 4 mësuse, bilet 2 një ekip me ardë nësë po asë ju. Hani, po njëri ju ftesën e... Edhe drejtorin, ja, se drejtorat janë të vështirë. A keni drejtorin e vështirë janë? Jo, jo vallojnë. Se keni, ja, jo vallojnë. Asë më këtë zani me thonë se është shumë i vështirë. Jo, vallojnë. E mësusër, a keni të vështirë? E kena pak. Pak, okej. Okay. A mëlla bedoj. Okej. Okay. Shumë të mire kena. Kroni për dhëtë pak, Joni për dhëtë pak, Aroni për dhëtë jo. Shumë të mire kam Susan. Edhe 2 me 2 pra, kem pak e vështirë ose shumë e mirë, po edhe më konë e vështirë, mundet më konë e mirë. Ajgare knoqe. Kur bën ajgare knoqe. Po, knoqe. Okay, super, e qashtu pa ajgare, në vërtet, nuk ka, pa u knoqe, nuk ka asë mësim, mësimi bëtë mas mirëti me ajgare. Aniku edhe Joni janë në ekipin, po, kurse në ekipin jo, është Kroni edhe Aroni, kjo është ekipi Roni. Mirë mrama, Kron. Mirë mrama. Qish je? Mirë. A je mirë? Ti tha mësuesja nuk është e vështirë. Jo, është e vështirë pak, a? Ç'është? A, do të thonë se lyp disiplinë për juve, apo edhe me mësu. Mm. Nota të çuditë? Jo, edhe çaq mirë. Jo, edhe çaq mirë, a? Kishe pas shef edhe më mirë, a? Po. Sa po pritan me mësua? Po. Po. Sa po bën gjatë ditës? Po, na ja e po mësoj. Po, po mësoj edhe për i bëj detyrat. Po çka bën që s'mëson? Çka po të ndërprejnë për mësimit? Loja, futbolli? Futbolli. Telefoni? Futbolli, mas shumë. Futbolli, mas shumë. Ja, ki qef me lujtë shumë futbol, a? Po. Qfar pozitë e lun? Mbrajt. Mbrajt? Edhe. I majtë i djathë qendror, qfar ki qef me lujtë kështu? Ose i majtë ose i djathë. Ose i majtë paske qef me shku me nga shumë edhe me krosua, po? Po. Edhe me ebë gollën është në herë. Cëndi mbrajt të pëlqenë mas shumë ti? Arajo. Qysh? Arajo. Arajo? Po. Ose Ramusi. Ose Ramusi. E ky është Arajo a Arauho? Qysh e ka Arauho? Arauho. Po, Arauho. Okej. E ku lunë kë? Në Barcelonë. Në Barcelonë. Aaa. Dhe me thonë edhe onë se cili mbrojtë që më pëlqenë mas shumë ti? Ha? A mund dhe me thonë edhe onë se cili mbrojtë që më pëlqenë mas shumë ti? Aran, që ta mërmendja, a mund është me më thonë cili mbrojtë që pëlqenë mas shumë ti? Mendoj që po. Ha, mendojnë që po, tha po. Mund është me thonë, hajde, cili mbrojtë? Mbrojtë që më pëlqenë mas shumë ti është Maldini. Kosh? Maldini, lejtori. Maldini, a, po, a i në mu nuk luhun, po ka qenë legend i Milanit edhe i Italis. Mbrojtë i jashtë zakonshëm, pra ka qenë Maldini. Mirë, këto e në dy ekipet tona. Ekipi po edhe jo nga shkolla Mihail Grameno në Fush Kosovë. Furnitori maj madhe i kuizit as po as jo, shkolla Mihail Grameno. E ta shë afilojmë me rundin ton të parë. Ja afilojmë me njerë me kusho kush. Erëm të kusho kush, kusho kush, kusho kush. E kom një pytje se Kroni me Jonin, ju qenë këtë vlazën, apo? Pinesh. E pëse keni dollin ekipet ndryshme? Tregova. Tregove sa kënë kamerat e nalve? Se kë veç ja fut. Veç ja fut, ha? Po ka njerë ma mirë është ka njerë me full shpejt, edhe nëse ka pon s'ka dertë, kryesor jam me vepru, se me nalë, mu nalë aty me menu, kalon koha, ka njerë në ndia funksionan ma mirë. Apo, Brejan?
Nështë. Nështë, së më thëtë po. Alo, se ka njësë leoja, asë po, asë jo, kështë që mundin e me thonë po edhe jo. Mirë, Joni edhe Kroni janë dalë në ekipe të ndryshme, edhe pse janë binjak. Po, tash e fillojmë me ekipin po, me kush o kush. Kush pëdel për juve, mi spjegu 10 personaje ose personalitete për 60 sekunda. Hajde, Anik. Anik, Anik, Anik. Që të më thonë Anik? Emër. Ty bëtha se di. Ok. Mirë, shko pak ma mrapa. Mirë. Aniku, do t'ja spjegoj Jonit 10 personaje ose personalitete për 60 sekunda. Nëse duket që na një ka me hup shumë kohë, vështuj kaloje ose skip, që shkeni që me thonë edhe jo, koha prej 60 sekunda, veja fillon me një herë. Skip. Kaloje. Skip. Kaloje edhe këto. Kaloj edhe këto. Okej. Okay. Është një leporosh të angër karot. Shiko emrin që ky leporosh. Skip. Filma vizat i mort. Hajde, kaloj edhe këto. Ky kush është? Ky s'është leporosh. Shkrimtar, çe po të ndihmoj, shkrimtar shqiptar. Skip. Hajde, kaloj edhe këto. Kjo kush është? Ti të mos. Ma shpejt. Presidentja e Kosovës. Vjosa Osmani. Vjosa Osmani, hajde, super, mirë. Kë? Kush lund te Mocja. Të me Gjeri. Bravo, Gjeri është kë. Hajde. Gjeri. Kjo kush është? Spenja. Hajde, mirë, e kalujme dhe këta. Kë? Kush hanë spanat shumë. Shumë hanë spanat. Film vizati morë është, që për një mëj pak. Po. Kur hanë spanat botë shumë i fort, ja kja rrua emrin, ha? Okej, okay, hajde dhe një. A kemi në një tjetër? E, kaloj koha. Kaloj koha. Hajde të këshyrim, shka këni qëllu. E para ke Bambi e kalum, Rapunzel ke dyta e kalum, Selena Gomez e kalum, Bugs Bunny e ka emrin Lepur Lepuroshi, për ndryshe që i thojnë Shqip, Naim Frashëri është e shkrimtari që ka shkru Bakti e Bujtësi, o malet e Shqipërisë, o jo lisat e gjatë, fushat e gjera me lule që kam dërmen ditë e natë. Vjosa Osmani në qëllum, Gjeri në qëllum, Dafina Zeqirin e kalum, popoj nuk na biken mend, popoj që janë spinaqe dhe boti fort. Qa e këta Dafina Zeqiri, a? Qa e këta Dafina Zeqiri, po flok. Ok, e gjem një foto matë mirë për herë për her tjera. Qa e Dafina Zeqiri? Ka bo. Se njofte, a? Në YouTube. Ok, që kjo është ajë që duhet me gjetë një foto matë mirë. Dy i keni qëllu me 4 pikë, 4 me 0 për ekipin po. Hajde, kush për delpi juve? Una, 4 pikë. Hajde, ta shojmë Kroni që apo bën tash. Hajde, kran, hajde, kran, hajde, kran, hajde, kran, hajde, kran. Koa pe 60 sekunda veja fillon, me një herë. A e një këta? Kaloj edhe këta? Të rënd këta? Skip. Kaloj edhe këta, s'po këshështë të filma vizat i murë. Kjo është këngëtore. Hajde, kaloj e kë? Skip. Kaloj edhe këto. Koku. Kë? Shkrimtar. Ho, kaloj edhe këto. Kë? Aspenia? Është president, jese. O kom presidenti Kosovës? O e di. Që pëtë një maj pak, o kom presidenti Kosovës? Skip. Është në skip. Hajde, kaloj edhe këto. Koku, kaloj edhe këto. Kjo është skip. Repire, apë një. Oh, koku, këtë pas kanë qilu të shkira. Është një moce për të kaltë. Moce për të kaltë. Që... të verdha. Film vizat i murë është? Po, dhe është të trosh ko qef me pushu veç. Ko qef veç me najtë? Skip. Skip. Aspedina? E kë? Është i furt, lunë të me ato superheroes. Është i furt që në gjyre e ko? E ko në gjyre në gjelbërt, dhe shumë i gotë. Oh, metëm nuk këtë të mas një, po mirë, prapë ofër, jeni veç 4 pikë jëmë për para ekipi, po... Hulku. Hulku, hulku, asë të kujtaj, asë të dini hulku, asë të kujtaj këtë. Veç, veç koha, se unë e një hulku normal. E një hulku normal? Po, okej, okay, ani, mirë. Mulanin e kalum, Fiona Shrekun e kalum, Taylor Swift e kalum, Johnny Bravo e kalum, Migenin nuk e njoftëm, Hashim Thaçi ishte ai, ishte prezidenti Kosovës, ato e kalum, Auroran e kalum, Tajna ke reperja e kalum, edhe aty duhet me ndru në shta foton se nuk unë njëfke mirë. Mocja që është Demele, veç ka Chef Menajt, është Garfield, edhe superheroi është Hulku, po asë një se qëllumë, 4 me 0 është momentalisht rezultati, e me këtë rezultat, kalojmë të aspo
as ju. I kemi vështirësu pak kush o kushat, ka edhe personajet filma vizatimor, edhe të vërteta, kombinime, ka edhe të reja, ta është do spidia, sone me ju kalzu drejten, po pak ma të fështira, ma interesant loja, ma e fështirë. 4-0 është rezultati për ekipin Po. Me Anikun ja fillojmë tash as Po, as Jo. Qarë fjallë mi andalu Anikut, që ka qefë ma shumë? Ndashta. Jo, ndashta dhe se di nuk ndalohen mu, se vesht ndashta dhe se di po propozoni. Çka ka qef me bua Niku na i sen? Na i aktivitet, futbol dhe kë ka qefa? Cilin ekipi ki qefa, Nik? Real Madridin. Spat fmi që jërë, kësë se ka qef Real Madridin, ketë Realdin e se Barcelonën. Se i ka fitu 2-3 ligat kampionve kove të fundit, të bojë furt. Qe, Manchester City, hajtë. Qe, mas i kitë për thurë Real Madridin, Manchester City. Ua, okej. Vesh kështë e fitan ligën e kampionve për që ata po bojën, ja? Se për shumë Milani ju. Se ju Milani, që kjo e dënë për shumë Milani. Mirë, po du me ditë me qka mirë është do më thonë ma shumë, cila lanë pëlqenë ma shumë të në shkollë? Matematika. Matematika, hajde. Matematika. Hajde për ta ndalojmë shkolla. Së kom drejtë me thonë fjallën. As po, as jo, as shkollë. Okej? Okej. A je gati? Jam gati. As po, as jo, as aha, as ha, a krejt ato që i përmendim zakonisht. As me kry, as me kry. Me kry munësh me bo, kështu munësh. Qatë më thonë. Edhe kështu. Mësë edhe qështu në atë. As bon me thonë tk. As bërë me thonë aha, as haa, as op, as oj, as yes, as no. Mundë është me thonë po punoj, po shkoj, se s'është pua, jo? Ose po, kure ka kuptimin si për. A ne koha për 90 sekundave ja fillon me njëherë. Qa ke fjole ndalu me mre? Nuk e ti. As se mojtë të mendës të ja? Se mojta. E fështi për mdo këtë ke fjole gjatë, a? Nuk e ti. A qështë se... A s'pë të kujtuat heqe qësha? S'më kujtuat. Okej, a ke Real Madridi? Nuk e di. A ke shkolla? Ndoshta. A, po më do këtë shkolla, ke vesë po më gudzën me thonë po. Nuk e di. A kjo shtru në eras po as jo? Ndoshta. A, qësh ndoshta? Ka njëherë, ka njëherë, më falë, ka njëherë. Jo ka dy era? Ka njëherë. Okej, jo ka dy? Ka njëherë. Okej, mirë, me ka një kjo shtru me shok të klasës, shoqet? Ndoshta, me shok të klasës. A full në herë me shokës të klasës, a veç me shok? Veç me shok. Me shokës full, a? Nga një herë. A tu të shpeqikave? Si s'full me tojës, e ta? Nuk i tutëna. Në, qysh? Nuk i tutëna. Nuk i tutëna, aha, okej. S'ta po, a? Në ma herët. Nuk thash. Nuk the, okej. E paske ushtru mira, ma shumë se një herë paske ushtru që i the nga një herë. Nga dy herë paske u shdrua, po? Ndoshta. Ndoshta, okej. Edhe në shkolla faj konica, është e madhe ish? Ku shkon ti? Ndoshta. A shkon faj konic? Nuk shkaj. Ku shkon? Kalej koha. Bravo. Bravo. E kalove me sukses, nuk e tha emrin as shkoll, as po, as jo, as gjitha ato fjallët e tjera. Kështu që ekipi po tash i ka 14 pik. 14 pik i keni, se i bënët 10 prej as po as jo, 4 i patet prej kush e kush. Tash është mundësia e kronit mi bo 10 pik. Jo, unë e vendosi. Jo e këti. Qështë të shkanë? As po as jo. Tash, krona për tutu shoma. Okej, hadi qëfar fjallë mi andalu kronit? As se di, zë bërë as ndoshta mi andalu. Edhe na i fjallë që se përdorim zakonisht. Futbol. Hate këtipja, ndalujmë top. Okej. Top. Kështu ja ndalu mësaj. Mësaj? Pse nuk mësën, a? As po, as jo, as top. Koa ja fillon me njëherë. 90 sekunda. A për duke në gjata 90 sekunda? Ndështa. Ndështa. Qa paske vendosë vesh ndështa me përdurë? Ta është duhet ma shumë fjallë me përdurë. Ska mu si këtë nëherë vesh ndështa ose mos me foli. Qa e din që të sanë? E din, okej. Munësh me bo me kryja. E din që munësh me bo?
Okej. Okay. Cëllën lëndë kishaf më shumë ti në shkollë? Matematikën. Matematikën, pas kësaj shef numrat ta, çfarë note e kin matematikë? Nuk e di. Ah, okej, okay. S'të kanë kallzuar lë notën? Çfarë ke pas vitin e kaluar? Pesë. Pesë. Ah, okej, okay. Do të thonë po mësojë matematikën mirë. Ndoshta. Okej, okay. A din sa bën 756 edhe 235? Ndoshta. Ndoshta e dina, s'po të në bëna kalzua. Ok, të më thonë, ti pas ke qef mas shumë të miluit basketbol? Ndoshta. A të ka rok në aer topi në kry? Po më ka rok. Po, a të ka dhim shumë? Ndoshta. Ka thonë po. A, ka thonë po, që prane dhe Aroni dhe regjia e po që ta bënë ndritat. Po më ka rok, the, a? Po më duket. Hmm. E karo këto pink kry. Bledha Aroni ke i drejt për kolegun e vet, tregoj kë. Dhe ka thënë po. Do të mi pranu, ka bimet që i pojna. A do të mas i fitove ti pëthush, ashtë po? E ke fjalli. Ndoshta. A të karo këna erë to pink kry? Po më karo kë. Po, a të ka dhim të shumë? Ndoshta. Na kanë mbet edhe dy veta në rundin as po as jo. Na kanë mbet Joni. Edhe Aroni. Edhe Aroni. Edhe? Aroni. Edhe Aroni, pra. E tash, para se mi a fillu me Jonin, edhe na menojmë pak për çfarë fjale mi a ndalu, shkojmë njerë me një shkëputje të vëckel, promocionale, publicitare, qysh du shtuni e kthejemi prapë në studio. Hmm, është koha për Jonin. Jan. Hmm, a pëtutës shesh? Nuk pëtutë, na. Ani, s'pëtutës, qashtë. Mirë shumë. Ty të ndalojmë fjallën vla. As vla, as vlazën. Së zakonisht, kur i ndalojmë fjallët, s'ka drejt, s'ki drejt as njëjs, as shumës. Dhe më thonë, vla. Mm-hmm. Koa prej 90 sekunda, veli minutë të gjysja, fillon me njëherë. Sa vlazën i ki? Zarë. Qysh zero vlazën i kia? I kam. I ki? Ndoshta. Qysh ndoshta? E kronin se ki vla? Zdi. A, s'pëdin. Okay. Këshërë njerë kronin? A vdo këtë që i ki vla? Ndoshta. Ndoshta po, a ndoshta jo? Ndoshta. A vesh ndoshta të më thona? Zdi. Zdi, edhe zdi. Dja, dush mi ndru fjallë, se ndryshe nuk ta pranojmë. Mirë, sa vlazën i ki edhe njerë? Kallë zëma numrin. Një. Një, dhe më thonë veç kronin e paske. Motra a ki? Nuk kam. Nuk i motra, dhe më thonë veç ju dytë që ngeni? Veç na dy. Veç ju dy eri. Ti edhe Joni? Kroni. Kronia? E cili e ti, Jonia? Joni, Kroni. Ha? Unë Joni, a i Kroni. Aha, dhe më thonë ti Kroni, a i Joni? Ndoshta. Ndoshta. A jeni binjak? Nuk jena. Si jeni binesha? Ndoshta. A jeni binesha, si jeni binestash? Di. A jeni një klasë? Ndoshta. A ulen një bank? Nuk e di. Se dina si konë kur në klasë të nda? Zdi. Qysh vë zdi dhe më thonë, a ulen një bank? Thuj ulemi. Hajt thuj ulemi. Ulemi. Ndoshta. Okej. Okay. Edhe mirë, a kështë pas që me pas edhe naj vla, a motër? Nuk kisha po qef. Ty që asë vla asë motër, a? Okej, okay, e kaloj me sukses. Bravo, po ikin, po ikin ekipi po, kam bet tash të Aroni 24 pik. Hmm. A ne ka stri, së më shëmë e najtë rahat pa full, a? Nas po asio të tjonit. Falë, nësë më këmë bojnë ajse, në më falë, vëzë së më. Ari, vëzë bërë me full tjertë, kur bojmë as po asio, nuk bërë me full tjertë. Okay. Të në thonë, duhet me full veç antari cili është në garë. Mirë, 24 pik i kanë qëtash, ka një këgja, po Aron, ti mundësh me u afru pak nëse i bën 10 pik me as po as jo. Aronit, janë dalojnë fjallën Milan. Hmm. As Milan, as Milani, të më thonë si ekipi që e paska qef, Aroni. Mirë, koha për 90 sekundave e fillon me një herë. Hajde. Koha për 90 sekundave, ja fillon me dy herë. Ja filloj me dy herë. Aron! Apo tutësh?
Nuk po tut, na. Nuk po tut e sheqa? Heq. Heq, okej. Okay. Milani, kove të fundit, së kalun qa shmira? Ndoshta. A se këshyr lojna, e këshyr futbolin? E këshyri. E këshyr. Cilën loj të fundit Milani t'i këshyr? Se di. Se di, ne pas ke haru. Milani ke kjo ekipi i Milanës, apo qytetit? Ndoshta. Ndoshta. Kjo ekipi, a i pat në gjyrat kaltët e zi? Nuk i ka. Qfar i ka, verdë zi? Kuqe zi. Kuqe zi, o, si shqiptar t'i pas ka. A të pëlqejnë të ngjyrat kuqe zi? Unë pëlqejnë. Pëlqejnë shumë, a? Shumë. A ka në ngjyrë tjetër që të pëlqejnë ma shumë? Është edhe një. Cilla? E kaltër ta. E kaltër ta? Psa të pëlqenë Chelsea? Nuk unë pëlqenë. Pëlqenë, cilë ekip me të kaltër të pëlqenë? A ka në ekip? Nuk e ditë. A këshyrë lojnë futbolit në Kosovë? Ndo një herë. Ndo një herë, do më thonë, a këshyrë fësh Kosovën të lujtë? Ndo një herë. Ndo një herë. E Prishtinën? E këshyre. E këshyre dhe Prishtinën. Për cilën ekip je në Kosovë, për Balkanin? Për Balkanin. Qysh, për Balkanin kërlun në Evropë, në shtamë. Mirë. Kaloj koha se deshta me pyte dhe kërlun Balkanin me Prishtinën për kënë është. Bravo, Aran. Muj me pranu që të që kesh me dy dhe pse pytet për dhe më tifole ma shumë, shumë ma shumë se Joni. Edhe ma shumë se Aniko, si jo e skivojshe pytje vashto vesh me thonë ndashta se di, ndashta se di, mas shumë t'i ki bo mua bet. Edhe për mdo këtë mas fështirti e ki pas. 10-24 është momentalisht e rezultati. Si pëlqej për mdo këtë ekipit po që e kaloj Aroni me sukses. Që i boni 10 pik, ha? A mërzitet shumë? Ak. A, po? Tash mundin e me folë? Pak e mërzit. Pak e në mërzit. Pak e në mërzit. Okay. A shumë keni qef, qështu me fitu dhe në futbol, me fitu 10-0 keni qef, a? O dhe hun bja pjesë e lojës. Edhe hun bja pjesë e lojës. Edhe barazimi. Edhe barazimi. Edhe barazimi është pjesë e lojës. Mirë shumë. 10-24 rezultati për ekipin po. Tash dalim të gjeje fjallët. Erdhëm te gjeje fjallën, kjo është rundi ku i shpjegojmë fjallët me përkufizime, me qysh të dëni ju shpjegoni, përmendini qëka të dëni, s'mundini me përmend shkronin e parë, mundini me thonë e kundërta e kësaj, sinonim i kësaj, me të regu qëka do me thonë ajo fjallë, qysh të dë që jo mërmendja që kolegu juj e qëllën. Dhe të fjalli keni për 60 sekunda, kush për delë? Hajde. Hajde, janë, hajde, janë. Janë atje kemë shumë. Joni, del këtu, kanë medalë 10 fjallë. Koa prej 60 sekundave ja fillon me njëherë. E ka arumën e mirë. Lule. Bra. Lule, sakt. E dëngë shtë si... Nëna. Skip. Kale, e po thëtë? Kur quhësh. Më njëse. Këtë dhe për hajrë? E frimë kër e ki dishtindjen. Balon, qirat. Qirat, qiriu, pra. Êshtë vojzë edhe djojnë. Vojzë. Jështë. Kapim e shte ki ledzu. Skip, skip. A përdu me kalu, o? Skip, skip. Ajde, kalujmë. Êshtë e modhe me shumë kote. Banesa. E sakt, bravo, mirë, kësë piku këta. Minës, pjeste, mbaraze. Shenjat e matematikës? Jo. Minës, pjestim, herë. Skip. A dhe kalujmë? Nalë, dhe koa kaluj. Edhe Aroni simpatizoj ke për juve. Kishë qef kë, pa përshë, këta për janë ma bashkëpunusë dhe ma të mirë se jo, se këta s'po gëzohën kur povni, këta po kanë qef ju me fitua, përshëni? Përshëmbët e minusë, simboli i mbledhjes. Simboli i mbledhjes, ose e kundërta e minusit, apo? E flokët, qka jenë këtu? Ate tash, ta këshyrim qa po bëni ju. Ves ta këshyrim njerë qka kanë qëllu ekipi po. Lullën e qëllun, lumëturin e kalun, mëngjesin e qëllun, qireun e qëllun, gjeniu, ke aj që menoj që ti që është gjinia, që e kalun, banesin e qëllun, plusin nuk e qëllun, flokët nuk mrejten. Do më thonë, 4 i keni
të qëllu me 32 pik, pra 24 dhe 8, 32, 32 me 10. Jo qëtash, nëse i qëllani gjitha, edhe ngutëni, mas i pëthush aranë që ti piden shumë mirë, që shmi spigu, atëherë, delni këto edhe provoni mi qëllut 20-at, edhe afroni shumë 30 me 32 e bënë rezultatin. Hajde, po, pesunojme rekordin. Hajde. Shumë shpejt, me i spigu. A e gati? Ja, gati. Hajde, koha prej një minuti ja fillon me një herë. Ku jetoj na? Shtëpe. O, që për shambull, ku është në toka? Ja, e pak ma shumë. Ku është toka? Në tokë, po menon. Po spigoja pak, spigoja. Qka është një univers, për shambull, univers? Janat. A e kalujmë? Ryshe, ose a e të skip. Kaluje. Kur bëndi qka futbol edhe mërzit është? Hup. Hum, qa është, hup. Sakt? Ndryshe si përshamu mësusi matematikës. Ndryshe, që është i thuj mësusi? Profesor. Ndryshe? Prof. Ndryshe, ndryshe. Ske. Hajde, kale edhe këto. Mjeku që ti regulon dhëmt? Dentist. E sakt, kalojmë tjetërën? Ajo që i ngasim? E sakt, hajde. Me qka e hajmë supën? Lug. Me lug, e sakt dhe koha kaloj. Mund është më ullë aron, a përshaj që kur del këtur nuk ishte aq e let. E patëm botën mas pari që nuk mujtë të më qëllu, tha ku jetojmë na. Normalisht që Kroni tha në shpe, se në shpe dhe jetojmë. Po, në diçka ma të madhe, nështë ta sinonimi tokës ta këshe përdorë, që ashtu diçka në gjajshme si toka, veç fjallë tjetër. Humbjen e përmende, mirë shumë, këtu ke mujtë pak ma shpejt me thonë e kundërta e fitores. Ajo ishte mësusi që tha profesori ose prof ke arsimtar. Arsimtar, po, këto prej klasës 6 ke mujtë me vetë. Kush ka me na e pëmësim prej klasës 6? Veç e kështë thonë arsimtarët dhe e kështë pranu. Po e kalume dhe këto, dentistën e qëllumë, bicikletën e qëllumë, bravo, këto e bënët shumë mirë, lugën gjithashtu e qëllumë. 4 qëllume i kanë 18 pikë. Momentalisht rezultati është 18 me 32 që i ka ekipi. Po. E. Ta është dalim të rundi i radhës. Shkojmë të numrat. Erdhëm të numrat. Këtu përgjigja është gjithmonë numër. Po, pyetja është relativisht e vështirë. Pyetja që nuk e dim përmendsh, po kush e më ofër, fiton. Pyetja për juve, mas jeni në përsi. Ekipi po. A mundemi të këtë në përparsi? A mundemi të këtë në përparsi? Jo. Së mundërim jo dhënë këtë në përparësi, se ideja është që ajë që është në përsi me pas pak këz ma fështirë, për që ata kalën i pari në për runde, që tëni këta fitojnë përvoj, dhe kanë gjasa më ju afru që me bo ma interesant edhe për publikun. Po pikët nuk janë edhe shumë, rëndësi se zakonisht në mozaik vendosit gjithë shka. Na këto e bojmë ma shumë për më knash, për me mësu di shka tre, me diskutu edhe më knash në vënd fundit, që e thash edhe njëherë në fillim. Sa është maja ma e nalt? Sa metra i ka maja ma e nalt e Kosovës? Diskutojeni me zveti. Qajo mërmendja? Sa metra lartësi mbi detare i ka maja më e lartë në Kosovë? Tërëm... Diskutojeni, vendosni, ma jep një përgjigjen. Okej, nimi e një qënë... Sa? Nimi e një qënë e 15 metra. Nimi e një qënë e 15 metra, pëthët ekipi... Po. Qa pëthët ekipi jo? 2000. Ju pëthuni 2000 metra. 2000 metra. Maja ma e nalt, deri vonë ka qenë Gjeravica. Edhe në shkollë kemi mësu që Gjeravica është maja ma e nalt.
Po, momentalisht nuk është Gjeravica, nuk është që shkurtu moja, se normalisht mojet ka një dinë dhe më shkurtu me kohë për vynë miliona vjetë, ose murrit për shkak lëvizjeve tektonike, se shtyën plaka tektonike dhe marot moja. Po, ose pi vulkanit. Po, orrit tash moja ma e nalt nuk është më Gjeravica, është një moj tjetër për shkak të demarkacionit kufinit, demarkacioni është kur dy shtetet takohen e thojnë api vizatojnë vijat e kufinit edhe o taku Kosova me Macedonin edhe i kanë vizatu vijat e kufinit kur i kanë kry vijat edhe jonë marrë ves qedora që do jonë vijat ka dalë që një maj e re që tash është në teritorit Kosovës është maja ma e nalt ajo është maja e Rudokës ose ndryshe që quhet maja e njerit ose e njeriut. E është e gjatë, është e lartë, se përndryshe 1115 është këzhar lartësi e vogël, edhe Prishtina i ka do kodra aty përmi gati 1000 metra lartësimit dhetare, po maja e njerit është ma e naltë edhe se 2000 metra, është 2660 metra lartësi midetare. Edhe Aroni me kronin e kuptun që i bënën 10 pik, tash i kene 28, vetëm 4 pik, jeni larg ekipit po, do më thonë më afër keni qenë ju me 2000 e juj. Po tash pyetja për juve, mbetemi me lartësi, mbi detare, sa është maja ma e nalt në bot? Sa është e nalt? Në Kosovë është 2660, po sa është në bot? Maja ma e nalt e botës. Kena përgjigjen. A e keni përgjigjen? A e keni mësu këto në ajku në geografi ose? Jo. Jo, halos s'keni mërisë aty, a? Okej, mirë, na e patë mësu këtë nërë. Kush është maja ma e naltë? 10.000 përmenoni. Ju përmenoni 10.000? Na, këtër. 10.000 metra. 1.500.500. 1.500.500. 1.500.000. E 500. Sa kilometra janë 10.000 metra? 10 kilometra. 10 më duket. 10 kilometra, e sakt. Se kilo do më thonë mishe. Që kjo është maja ma e nalt në bot? Është maja Mount Everest. Kajamin, ose Mount Everest, që që thojmë na. Është gjendet në Nepal, në Azi, po më duket që maja është Nepal, se kjo bjeshka është edhe në Kinë, edhe Nepal, edhe në disa vendet e tjera, kjo vargmali i Azis. Po, 1.500.500, shumë, te. Ajo i bjen 1.500 km, më kone në altë, është shumë. Po, është ofrë dhe të mishit, po është 8848 metra e presjetet, ashtë është diçka, po kjo nuk është shumë rëndësi. Na kërë patë mësu bile në geografi, e patë mësu si 8, po diku ishte shënu me si 8, diku pak ma pak, diku ma shumë, se është edhe mbulume me akull, nuk është letë mu matë, po tash ka pajisje matë mira, kështu që tash është 8848 ose 49. Sa jeni? Qa për jo mërmendja? 38 me 32, pra është momentalisht rezultati. Keni dalë në përsi, 6 pik e përsi, ishin 4 pik. Njëherë ju keni qenë 24 pik për para. Tëni me as po as ju, Aroni u këthy me 10 pik që u këthy në ekipi ju. Pas taj të gjeje fjallin ishit barabartë, e të numrat ju fitut 20-0 veç këtë rundë, kështë që tash jeni në përsi 38-32, po ende jemi shumë ofër. Mozaiku tash e vendos krejt. Mozaiku e vendos tash krejt, po dalim njëherë të pantomima, apo të shhh. Erdhëm të pantomima, tash mu ju s'ja fillonit partë, se edhe ashtu spotet që fëmija fillu të partë.
Që ta tha një milion, aty se dëshëm me janisi dyti. Një milion, e. Jo, jo, përdusha. Ta shë afilojnë Aroni me Kronin, se janë në përsi, 38-32 është rezultati. Kush për del mi spigu fjallët pa zo? Në qëtësi. Hajde, hajde, hajde. A e gati? Gati. Gati, s'ki drejt me fol heq, krejt i spjegon me gjeste. Vetëm një fjallë që mund është me thonë është kaloje. Koa prej 90 sekundave, 1 minutë e gjysë dhe 3 fjallë t'ja fillojnë qëtash. A pe kuptan? Skip. Fjallën le dhe e mirë. Hajtë, okej, okay, e kalojmë. Hajtë tash. Dora. Dora, e sakt? Skip. Ok, kthejemi të parës, pra, veç tri fjallën. Pra, duesh me përvu mi spjegu këto. I tojat, i li tojat. Hajta, vazhda, vazhda spjegaja. Do të thënë jo tojat. Mucat. Patikat. Mësë li vizgojen. Pumat. A dalim të fjallat tjetër? Hajde. Skef. Hajde, këthejmë i prapë qasaj. Provojmë me spjegu pak më ndrysha. Petin për shka është fjalla? Po. Ndo këtë ju në shkollë, s'keni moksi. Asun se jam të kuptu që shetë të dashtë në spjegu. Po mirë, koa kaloj, nuk ishet afer, ishte shpuza. Shpuza e tabeles. Se kisha ditën e shpuza. Shpuza e tabeles dhe? E që shë kuptove ti? Ti që shte kisha mujtë me patikat. Shpuza e patikave? Po ta shpuza në patika, shumë pak njerëz e din që ka shpuz. Në patika. Po mirë, shpuza e tabeles, thësha mësë ju nuk përdoni më shpuza në tabel. Jo, përdojnë. Përdojnë, përse si spjegoj ishe pra me shpuz tabeles. U, deve që shtë. Mirë, gjithashtu e patët edhe ide. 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 Qështë kështë e spjegu idem? Po, qështë. Okej. A, qështë. Qashtë, po ideja. Mirë, 5 pik i keni. Qështë që i keni 43 pik. Nësi gjinë këta krejtë, sa pikim? Për njëtë qëllume janë 5 pik. Tash, shtinja lapsin. Që për ta bënë mendja? Sa pik i bujnë? 15. Edhe, a ju kalojnë a ju? Mendoj që 2 kanë mi gjetë dhe një ju. Mendojnë që 2 kanë mi gjetë, edhe keni mu bo vetëm një e përsi, nëse i gjenë 2. Hajde, ta këshurim sa pik gjenë, kush për del për juve? Niko. Hajde, hajde, hajde. Hajde, Anik. Tum, tërum, tërum, përum, përum. Ktheu ka Joni. Koha për 90 sekundave, në minutë të gjusë, ja fillon me njëherë. Dope. Fal, Jan, fal. Bora. Bora e sakt. Bravo, shumë mirë ke spjegu. Oqja. Bravo. Hajde. A. Holje. Shumë shpejti kemi shumë. Shumë ven? Mune shumë shumë ven. Rekordi për mduku në bëhet për 27 sekunda që i kanë gjithë. Rekordi për 27 sekunda është që i kanë gjeta? A këta? Për Ari Suka, këta që i kanë qenë filmin. A, që i kanë qenë për klasës ju. E, nuk e di rekordin të vërtet sa janë, po janë, do më thonë, 3 i kanë qëllu për zdi sa sekunda, nuk e di asë këta për sa i qëllun. 45 me 41. Për 41 sekunda i qëlluna? A për 45? Po, 45 pik me 40... Jo, ju i keni 43 pik. A, 43. Këta i kanë pas 32. Për 2 pik. Sa i kanë tash këta? Tash ti këta i PBN i kanë pas 32 i kanë pas, plus 15, 47 pik i kanë. 47 pik, pra... Ishit ju në përsi 6 pik, ta shën këta në përsi 4 pik, do më thënë 47 me 43. Me këtë rezultat, na tash jemi gati me shku të
rundi vendimtar sa i përket fituesit prej ekipeve. Po para se me dal te mozaiku, shkojmë njerë me një shkëputje të vëskël publicitare. Mozaiku, i vendos të gjitha, e shojmë një pamje me pikselat të mdha, me pak pikselat, të një shkojmë duke e qartësu varsisht se sa ju duhet ko me e qëllu. S'kemi këtu ko, keni me pon gjitha ekranet, mozaikon, e shojmë se bashku pamjen e parë. Kush e qëllan, i dyfishon pikt. Makina. Jo. Shtrote. Jo. Tavolina. Jo. A e qartësojmë edhe pak? Jo. Edhe pak. E qartësojmë edhe pak. A njëri Minecraftit që është? Njëri Minecraftit nuk është. Këto krejt dokën si Minecraft. Nuk është. Qartësojmë edhe pak. Syzat. Syzat. E ditit. Syzat. Bravo! E qëllaj, a e tashojmë edhe njerë pamjen kejt bashkë edhe në tashojmë edhe publiku në cilën e qëllaj, dhe më dhënë ishte në pamjen e dytë, këtë gjash shpejt e ki vrejt që i ka dy, në pamjen e dytë tashojmë. Ja pra, në këtë pamje e qëllaj. Po vrejt pak, tash është që po vrejt. Mirë shumë, mozaiku pra ishte syzat, që kroni tha, joni veç ja fut, po, që ashtu a pëshekë, te mozaiku, kjo është shumë sen i mirë, në vërtet, se veç du një me gjujtë sa ma shumë fjallë, ishin pra syzet, syzet, në këtë rast ishin të kaltë ta, edhe ju i keni 94 pikë momentalisht, pra, keni dalë në, dhe më dhoni keni fitu, në vërtet, s'kemi mu runde, i keni dyfishu pikt prej 47 në 94. Krona nana, u mërzit e ta, keni mejt pa tekst, për mdukët. Qudi që shë gjatë me dytën. Qudi që shë gjatë me dytën. Po, që shë gjatë me dytën? Zdi e po shmirë, thashë si sy sa më dukën. Po dhe? Edhe që i poti po shë pak ma të kaltër ta. Ashtë. Edhe dzeza e poti më dukë si sy sa dhe ta sy sa. Të më thonë, okej, veç më s'kallëzë që të këmë kallëzë une më para emisionit. Qëka është mozaikë? Ta është dyshojnë këta të ekipit. Jo, që i këmë kallëzë. Jo, nëse e keni pa sëtë epizodin prej fillimit dhe i fund, e keni pa që në kejtë rundët këmë qenë për, në vërtet, për mu barazu rezultatin, ma shumë bile këmë qenë me ekipin. Jo, po, ndodhë që fitoj edhe ekipi. Po, ishte interesant. Hajde ta shkojmë të finalja. Erëm të e fjallë shpejtat. Êshtë koha për juve tash me këshyrë cili është fitus i kuizit, pra individualisht, si ekip keni fitu. Hajde shkojmë me Anikun. Anik, tu është me thonë dhe të herë Palli Lara në Malet Rala. Qysh? Palli Lara në Malet Rala. Tash delë dhe aty të shkrun. Palli Lara në Malet Rala. Palli Lara në Malet Rala. Disi edhe njerë, se zbënë mi përseri dyherë fjallët. Hajde edhe njerë. Polli Lara në Malet Rala, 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 Polli Lara në Malet Rala. Okej, pezojmë që i këthëm 5 herë gjysë, se përsërit edhe njerë, ta e përmë shansën në dytë, 5 herë gjysë për të vlerësojmë, të këshyri ma mundët me thonë ma shumë se 5 herë gjysë pa gabu joni. Polli Lara në Malet Rala, Okej. Hajde ta jepim edhe ty një shansë, se edhe Aniku t'ja dhamë dy shansa. Hajde dhe njerë. Polli Lara në Malet Rala, Polli Lara në Malet Rala, Polli Lara në Malet Rala. Okej, tri herë dhe fitus e kemi Anikun, fitus të kuizit të sotëm. Apo keni qef edhe ju me thona? Po, hajde, kush ka qef? Aruni po ka qef, hajde Aron. Polli Lara në Malet Rala. Okej, hajde edhe një shansë edhe ty.
Poli loran molet rolla, poli loran molet rolla, poli loran molet rolla. Pa qa e vështir se ka poli loran molet rolla. E me këtë fjalë shpejt, nështë aty e provu edhe ju të shpia a pëthuni, as pëthuni, e përfundojmë edhe këtë epizod të kuizit as po, as jo. Qëndroni me të vëri shikus të dashtun, tash vjen me njëherë dhe misioni brenda dëshirave të faletorve.